Bank, sponsor general edhe për këtë sezon. Edhe Mele, mshelët gjithë ditën e lumen dhomë edhe lexon. Ja, nuk është mirë heq, unë nuk po di çka me bo. Kosh! Shka kosh, më thot këto. Uni me meta pa t'kallzu, jas pas t'kallzu. Jo se di. Jo se di, sërgjë qyra di me ke pak thore dhe mu qel, kur ke t'etmarsi. Kur ke t'etmarsi? Me t'etmars dhe aj, pas karo me t'etmarsi, që ke t'etmarsi. Edhe unë që atë t'u lajnë shpe, edhe t'u prita din që po më pjenë ku me di qfar dhurate. Kur ka shku i mele më ka pru liber. Mu me pru liber dhurate. Se kesh unë nita, kesh me pru liber. Kosh, kam të marrë fesun plasë. Që kjo kosh, thot! Qiponja? Jo, më qëfar, qiponja, djali mamit. A im ka ga mu krejt, a i nuk do mi pa librat, më si bile mu nimi vjeta të shet. Po bekimi, oj mele! Bekime? Kësh bë bekime për leze libra? Po, dhe qka im të folu në qëtar që 15 minuta këtu? Bekimi për lezon që ditën e lume libra edhe asum këqyush bile, kur qysh nuk është, kur qysh nuk është? Jo, s'pas ke faj, hitsh, e pas ka rëshit krejt. Ku bekime për lezon libra? Oh, qa jam mërzit shumë. Mërzit shumë, ku më smukon mërzit shumë i mele as që po mi hedh. Si të më shikoj, bile bile. Dojo prej ti, gëp ti bu dojo prej ti se sez për dvykaj, heq dojo prej ti. Jo, nuk është mirë, heq kur qysh nuk është. Jo, seriosisht ti nuk je den që shukon bekimi, nuk është ma i vjetri. Ka ma shumë se që njove as që më ka bërtit, i mele, as me bërtit, mes me bërtet. As po të rri? Jo, me që parti, ti nuk je den që shukon a, jo. Qëpër nuk je den që shukon, nuk ka një rep, i ash për i vrasht, nuk ka në shukon a i. Që po dhu që shukon që kënë më bërtit ke ki tërqet, mi qaj ke bre. Edhe tyja? Po dhe, që shë bërtit ke, mele, iha, nuk është ma i bekimi vjetër. Ja, s'po di qka me bo, nuk po di qka me bo. Jo, la katastru. Katastru, do s'jën shajat mira. Nuk jën shajat mira, dhe ato komplete që i leba, as mi vrejti, bile bile. Hec mi vrejti, sildu, heq, as nuk mi hedhe syt, bile. Që? Edhe... Se ma kujtove, abdena dit ajo fryma, që fryti? Po? Që uni ajo abdena si zhurëci? Po, e bekimi pa s'ka fry, po? Shikja, jo, s'ka fry i bekimi, ha? Qëko bekimi ka frya? Jo, më qëfarti, jo, zdi qa kështë të thonë. O, bëllu e, o djeme qika! Piu, jos nërot Mitrovica, po djeta e se shëtërojë, të ratë, ko zëvashtë e jo. E, a këna imi këne shance? Jo. Pare me a? E psa vërre me ju krym krym, në shumë ashtu s'kom qef mi ju po, që shumë të ngarë bëllë, të ashtë bëllë. Shumë, ja përshë që jemi mërzit, shumë. Që, po iki, s'përri me ju, bëse më në gjithë një atë falë, qa është ta e në dinë qëka. Uranoke! A vabë kuku? Falë, dangarë, falë, që. Oh, gjëna. Falë, dangarë, falë, se unë e di që ti ki probleme me folë, nësë mund është më shprej. Falë, hajde se... Nga dalë, do t'ja dalësh. Shumë mirë, se dhe me psikologjishtë, që të ku ka probleme një shumë mirë, ju qasë me gradualishtë. Qashtë, mire. Qashtë. A me kuku për mu? Oh, falë ma shpesë se për të griti, falë me! Jo, mele, qeta, shë i prishë, shumë mirë janë njëse, sepse psihozës me spektokozmatikën duhet t'i qasësh me gradualishtë, se kjo nuk mërverë që nga po dalësh, dhe që është të... Qa është të? Qa, ha? Qërë e bërë e zonja vdike ku pasko? Karikatere, jaj, për s'ke bëja, për të lirë ma për premje! Jo, për shatër! Ha, një për të në shkojnë me lokal! E që s'po kalzoni kur gjo, une as t'u kjo m'vesh! Kore, kush ka dru jet? Së gëresht të rhadi! Së gëresht të rhadi, se e ke po kone fundet e ke t'i qysti ma jaj! Goja të thot, kej! A një thotë të rhani jaj, po a jajt është gjëthoj mele! Kë këna undë! Kore, kush ka dru jet? Oj, një shonë dhe rhani s'ka ndru jetë se bashkë për metët hatri, a? Bol jetën e mire ka pozlo me lokal, me hongër, me pi, me sene, me kejtë. Baj, bilet të kesh ndru me mu jetën se... U tu dhe bekt, kush ka dek për thëmë? Aha! Ava me kuku! Ava me kuku, bujësori! Kuku më s'bujësori! Kuku me lepë din pak pahere qëtëre që fa...
falim që të qëtë ka që të shajë zhurma që unë që dhe që ka frybekimi. A, për den që falim. E, po thëma den që që e zhurma më sukon dhe shte edin për me mlajmë ru mu bujësori ka rika kar deri të lokali. Po shka, shka, shire, shire, këtu. Bile, ej, ama dhe telefonin të dhiri, uranin të shokuar se s'kam i pulla, one. Ta jep, i beq pëse s'gati aty, kështu të muhabeti një këto, me mati qane, me. Me shtatë. Oh! Ka të thotë bre. Ma shriti, pa. Ushë që, në qenë farë. Në qenë, si të Bulgari, sa qenë këto. Jo, ti më Nita. Lei po? Ço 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 qe xolla. Si hai ban. Oj, tek ja. Çaki bre. Hai boni. Ha gjeni. Hai ban. Ço është ajo karriga tu, çaj që çit? Instalacion, a? Jo, pa shof mi, jam arsa. Fare ide, besa me mua. Që si karrike me qunë galeri të arteve me hap një ekspozit me karrika, që shdo? Bravo, bravo, që ashtë se mi që... Arti, arti, lumë arti për ty! Kapeke, kapeke! Kapeke, kapeke! Kapeke, kapeke, bo gjurë ba ba beke, no gjo gjo ma i ka bërë me bale, bërë bo së me të rëpërë ba bërë, kapeke, kapeke, bo... Ej, ofrëm, ej, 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 alo, alo! Bre? Kapeke, atë karrike se a gjarnim, qëta është vjena dhe edin të... Ua, se preku me dorë vla, njët këqyre është farë fka karrike. Ftaf vla, si frez, vatan gjitha që ke kuqe peshkirja që është. Që, këshe, una, a peshe kështë una artistën e me në gjira, une... Qëko është ajo karrike, mille? Shot, kjo është një karrike, është karrike, është stilit pak bat më që, do me thonë, të më dërgjitë në disa substanca, që dhe me qka është karrike, tja peshe! Ej, sa bojt, nore me këto të mënu me zbërthy, se qka është, kjesi e këte, qka është, qka është! Heke, kuk, heke! Gjuk e preku me dorë. Ish, po se prek, se dikosht të ka dru jetë, ka dek, dangal. Qa pëm qenë një mu, nita pëm shë? Se mua dhe ondra të m'kam zëjnë. Qa fa? Arhani, djen gjys notës këtë e onë. Këtë, ondra është të dangal! I kish marrë dy defa me vete. I kish marrë dy defa me vete dhe jam njësë me knu. Nësa, nësa, a ti a figit a tha. Ne qa bëj shohën e barem atë? Zdi bërë, ty qumë më do këtë me bje, kësi që bo pa të qumë. Jo, be. Hej, adin qka, bëllë budala kina folët, hec kap heke karikën. Hajde. Mire ka shota, mire ka shota, se me bot, një metë kish bërë, ajse të vaki këty dhe bubajve, së gërësht, këta, me lërë kishë në këtu dhe ishit bledh bubaj. Ni, që të ma be një kafe, të asë shri pak menën të hiki se ku, ma. Një, ja pa dy, mu qëtë me shëtë dy. Dy se durët je kam dridhet. Se vash a ka durët bëllë në zetë është temperatura, po pëse mu dridhet? Se dhe bëj hobart, gjys dekës hobart këtë! Ah, e kontrolova bujqorin, asë një grip, bile bile se kesh! Po mëre, gjallë jemi dhe mirë bre, se që ka nënë të ka? Qysh, që zdi ma të që, mi putë gratë e halë këtë, me po me ardhë bekimi! Me bekimi gjallë ashtë, ha? Po, ko, gjallë ashtë dhe mirë, bile bile, aj drejtë me punë valaj, aj unë mëtë. Që shumë vetë? Jo, me të lezo libra, se të mirë është... Vekimi po lezo libra! Më habite. E kësi, që kështë të thonë, kush më në ka ndru jetë? O, bre, me siguri, lami, se aj, me këshur hololaj 200 vjetë i ka bo. O, mos i ka bo, more, vakini me në i se lami. Që i ka bo vakina i se lami, po mirë në zërë ka thani. Falami ka bo vakion të në kone, këshu TV Spanjen, vlo, me kone televizionin Spanjen, se kësh lejmru që... Eko të me kërë, që vetër, të kaftër, në tesër, të kërë, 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 Lami që, lami, në ta një, jo, jo, të kërë, lami. Ej, Sarant, kam apë telefonin të thire Urhanin, se s'kam i pulla. Telefonin të ma? Po, vështë të thire Urhanin. A je normal, shun! I ka troft, hë? Urhan! Lami! Jo, konja! Qa? Uo, kështë që ko ke gjo, ha? Qa, jo, qe? Ej,
Ftoft, vëlla, më sojnë ftoft. Ftoft, që e keni qitë këtë karik këtu, që ja për shqirin. Si ju vjen mare, një linë zi këtu. Ma, mare. Se orë, hani t'ja kom bo. Që u bonit kështu. Hit që mu bre ty në budala kina të këtyne. Zaja Gane. Ura. Mirë dita. Mirë dita. Me e për telefonin, rështë e thrasë uranin në telefon, se s'kam i pulë, sa one. Jo. Ku shë ka shtimin e në karikën? Që e në të mojka? Vala je shënjë! Ka kram! Shanti! Gjohë të ke! Ku je? Ruzhe! Qa keni, qa e një avalisht, qa ki? Urani! Qa keni kështu? Urani! Qa urani? Urani! E ka shkel kjerë! Oh! Jo i shalla! Po, na e me vërtit! Bili, bile, urani, u kontuar dhe ti për të puna të kafenia në të oke, bile, ka pas të dhe avni, prindin e vogël për dore, edhe kjerë! Oh! Ja! Në veç nëse është naj lajmë i frekë shumë se... Qësh këtu të të shumë, a? Jo, ma frikë i frekë, lajmë frekë. Se avnija ka shku me zënuni këtë babën temë matrion. Këtë që zetë, këtë ta-ta! Shku, ka shku në erë pëqërtë. Pëqërtë, me mërë gjenazën. Jo, vëlla, se sport zona mo se usa ka to, va. Ku ke pas ka shkire në plani uranin, a? Kërë që më kërët najlajmë edhe ma i frikë shumë. Qysh, halo, ma i tëtë shumë, a? Jo, ma frikë i frikë, bre. Ma frikë, ta është lajmë, se ata kanë shku me marë halën temë që e ka shkel kjerë në Australi. Jam mërzit shumë! ProCredit Bank, sponsor general edhe për këtë sezon. Të ma janë kafe të bërë. Gati e cigaret e kitë, këtu e ke mërë. Gati shansë be, cigaret e kam gati kafe t'i bëj, që ta bete e kisë shumë dzetë u kolla. Ma serios jemi ta, ma serios bo, serios. Ajko mirë vetë, lët. Jo, lasko të bërë. Kërkosh së është ka vjera, s'keni ju na i këna, kërbish vetë jeni ju, s'keni na i familje na i kush mërda? E ju në është me pritë, e të në është me alë. Shpa, shpa, ja. Qushke kjo, njëra e na em u zën, jo, i njëra e zënun e u na em konjufca. Njëra e zënun e o na em konjufca. Shantë, atër be vlatë të dhiri diko njëra shtë lërdjenë që të letë në bosh është një vakë? Sos, që aty? Që është sos? Sos. Sos? Mirë dita! Ha? Po, mërë e kafe, orë. Jo, jo, ku po shkonë? Gëm vesh pak. Hajde që aty pa një të pa me të vogël bërë nëse këti shantë që ti ka do, se temi ka dikë hola, e vesh në bushlo, ma në e pe kafe. Fandjerit për mirë kuptimin që... Zotë jo lash, nash kofshe, nash qa me bukash. A, po në vjetër? Paj, 138 vjetë, po, po. 138 vjetë, po. Ate bëllere e ku akur? Qa? Më falj, njëra e najem këte farë zënone e najem o, ko një ufza. Zotë jo lash, nash? E, hajtë ditën e mire, falim njërë se... Ander. Të falja në shpeja, a? Zotë u lash, nash. Zotë u lash, nash, e mësë mërzit e... Po falim dhe, e shantë? A i shkarrika jashtë, gjajon? Po, po, të e shkarrika, ndjo. Ej, nime, kur të në desë urani, qa që jesim të tjera, vlo? Kur desë urani, komplet separin do të më qimë. Edhe një qimën me në peshkirit. Njëra e zënone, o, na im kë njufca. Mu. Lapinat, urani! O,
Çka u bë më kur është lidh ashtu? Na kol. Pse dallapash? Çka u bë më? Çka po kjo karrik? Çka u bë? Ku je hajvan? Çfarë po ke çoll? Hajvan. Hajvan. Çofse ka bova ki diçka lami ta fekës. Ma mirë mos ma kuj se po kam të lash angjira pektoris. Çka po të lash? Po të lashat më dhaja. Çka po të fekë lami? Po si ka bova ki nëse prindet jam vogël avnisa? Po jo be çfarë avnie xholl, shnoshe mirë, çan të fala, xholla de flamurin vlor kam ngrit. Po ka shku me këtë zënunin babën tëm. Që zetë, të të përë! O, vlasni, një motën, një motën. A, bon, me më kallëzu, o vla, kush pas ka ndru jetë, sa jo karik atje, a? Nuk ka ndru jetë, po përë. Ha, ka dikë. E kërë, kërë. Halla e babës tam në Australi. Ka shkërkeri, pa! Halla i një ma gabi, se be i të rësat, se po kesh një qështu pa njëri? Sa që më falë që s'ni kam ndush. Po, për isha? Jo, Benjamin, për. Baba i Betimi! Baba i Betimi! Baba i ka dekë, po do fshka me shku me pa. Jemi ka dekë, ka dekë, me shku. Po shumë më zlozave? Qa, mërë e këpë shtu? Betim! Labinat! Qa vole? A je mirë? E, ndesha që je gjallë dhe është bashkë me mirë! Mas, Labinat, mas lutë! E, ndesha që je gjallë, po bashkë... Qa ke po kështu, Bekim? Qa me vole, Labinat, vitet po jecin? Pa, vala, dje, dita ka shku! Shmele shbet, a? Qka? Ka, kuzho? Qka ka ndonë? Kuzho, mërë, qka ka... A, po bëdhej! Naimit, i ka dek një hall, laba! Mon, sa shaf mita? Po i kështë ras dek e ka, besa. Mos ma thuj. Pa shaf mit i ka dek. Aue... Ishë, mos shko, ja bëllim! Po shko, ja bëllim, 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 Vërtit një djemë, qka është kja u lodha? Kesh me ljo punar? Mas, mas, jo, me ljo pjo kesh me një kom. Mas, s'ka kuptje, mas. Ajde, urro, urro, urro. Jo me kodem për kejt. Kodem, kodem. Jo, Bekim, njëra e zënone, o, najmë kënë jufta. Qështu për talë, Bekim, të? Se, mi njësër edhe për ty, njëra e zënone, o, najmë kënë jufta. Labinot, Naimi. Naimi. Ngushlime. Ngushlime edhe juve. Zotë ju lësh në shkohë. Fajmë ngushlime, na u ka dhe imë të gjithë. Qa ke njofë pja këtë ja? Mas. Mas, Labinot, mas. Njera e zënone, o, Naimi, kënju, sa pëtë alo që? Naimi, sa vjesh ka qenë... Ndjera. Ndjera. Qështë? Bini shazë. Hala i ka dikë. Apo, sa vjesh ka qenë? Qopo, po? Hala, sa u kone më që mëso stash ka pasë. O, Bekje! Halo, pa e kone ishë në 39 vjetë. Laba. Mësë, nëse s'ka ku këtë mësë. Naim. Thot një thënje vjetër filozofike, ha? Einsteini, ha thënë. Po, fajnë dhe. Einsteini ka thënë. Gjithë shka është relative. Edhe si vjetë bini slozoa? Po. Ma di edhe vetë jetë është relative. Bravo, zëtëri Bekim. Thënje shumë e qëlluar për rastin konkret. Që kjo, veç i paska hi kosë. Qashtë, rritë prosë, në tash më rrimë. No. Bini slozo, qa bërë, a e mirë. Ku ke zbarë pak, ma shumë sëta. Po, është e vërtet, kom ledzu më bramë, e kom të përru. Mos u që ditë një është e mund shme kjo. E pas ka ledzu barbar dhe... Ajo e tjetër ka qenë... Neuralizme. Po, neuralizme. Qa është të lupin kim, qa është të lupin kim, e dira të punë. Fajmë derit, jem... Djema! Djem... Ngishlime. Fajmë derit, shumë djem.
Na po dalim kem ca diskutim. Jo, bekim, jo, po ja ulëm famën e rënë. Jo, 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 po shoj. A unë nuk e merr shaka as të thoj kanë. Çfarë më thonë? Unë po të kalzoj fjalë është bollë. Po intelektuale më. Me vogti na ku po hor. Po valla. Kon po ta shoj. Kërkosh ka. Çfarë bën? Çika, shumë mirë po dukeni ja. Faleminderit, unë jam për kujdesur për të gjitha lukun e dytyjeve. Faleminderit, Stezia, paska po këtë postan prej diskotekës ajo. Po, ajo çesi. Ai shihet të gjithë apo të saron. Go. Çka është puna e bekimit se diçka më dok që nuk e shbash në ta? U muni me, po ti nuk pëdeshe, jo se din se s'ka pa qësh me dita. U as ti uni me, ja pa sbriva me t'ka dzuderi qëtash, bekimi, ju ka këthi fakultetit. Pse, Saranda ja ka njës në i heraja. Jo, jo, na e, ka shti ka fillu fakultetin se aje ka kuptu që njeri ju pa shkollë është si zogu pa të bijën. Bravo, qëve, përse, në përha? Fal që po të ve Saron, fal, shumë fal, po dyqysh ish zbardh dhe fjak të mjekë. Po, po, unë e kum zbardh. Po, së s'ko faj, nuk është let me jetu me ty, Saron. Jo, jo, për kundra, zeo, nejmë, shumë është let me jetu me mu se s'ka radin me provu. Yes. Shumë është let, po, unë e kum marrë në gjyre, në kum le, e ja kum zbardh, së shtu fjak të mjekë në grejt, adin, se mu do kuma intelektual, bile bile dhe syza e kum le plot. Qashtu, qashtu, Amira? Vaj, ti bete! Naim, si hapëm sa tema ansore. Vetëla, që e përkë? Mërzi. E kjo hala, atje la diaspora, në Australi. Kishte fëmi? Carro kishte? Bili mana? Pasat fria ka posë e hala e bogës. E, jo. Thmi, thmi, thmi nuk ka posë, nuk ka posë thmi, po e ka posë një qenë, edhe e ka posë gjysën e Australisë, e sojnë në po. E kënë e kalon gjysën e Australisë, shatë? Hajde, zhenu, hajde. Ho, ho, kujaka, që kujaka. Pa! Një që po mje mirë që kjo shatë gjallë, ha? Lajtë, që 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 Hajde, hajde, hajde. Që, kome, kome. Që e veqë tu? Hajde, hajde, hajde. Jo, kutë, qështë tani, mera si si që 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 Veç pak, hajde. Hajde, çe, çe, çe. Çe, ullë, shtë të hajde. Me ranë si më ullë, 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 ullë. A ke kush me po? Po, ke njoni, tha, me mi bo të folla, tha Zenunit, tha e më konë më starë, tha për para me që zetë ka. E shtrefi. Hajde bekim. Po, hajde bekim. Hajde bekim. Hajde shtu shtu. Hajde. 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 Jo, çaj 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 bekim. Tan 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 tan. Hajde. Ku dani kafa për këtë? Hajde. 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 Zenon. Bekim. Zenon, ngushëllime. Falim ndërit, Bardh. Jo, nuk jam Bardhi. Baba ka dek, ka dek. Kofshishnash. Ja, ullë, ullë. Këtë rrete. Pse u qove, Bekim? Pse u qove, Bekim? Hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde. Pse u qove, Bekim? Ullë, ullë, ullë. Ullë, ullë, ullë. Ullë, ullë, ullë. Ullë, ullë, ullë. Hajde, qyshka. Ne, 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 ne,
Thot një thënje e vjetër filozofike, ha? I një kohës prafë vjeshtë. Einsteini. Falderit, ministri. Ka thonë Einsteini, çdo gjë është relative. Po. Madje vjeta është relative. Kush e ka thonë këtë? Bekim e ka thonë më herët, e tha dhe tash, dhe do t'a thotë edhe në të ardhmën, në? Bashkë me Einsteini. Po. Gushtlime, zotit nosh. Kofshi shnosh. Falim minis. Unë edhe ministri po dalim, a? Po dalim, a? Gushtlime. Gushtlime. Hajtë më minis. Po i vire tjartë. Po unë nga pak ndrojnë a vojnë. Kanon, në kodri. A mu e pru të gjelozën? Valar, menzi, jemi lodhë shpirt. E me që zetë ke pru të ata pa. O, djarë, a i van i madhë i shepër. Pa, këtë ljo. E kua gjelozën? Ku? Që gjelozëja? Që të kanë zonë gjelozën, a? Pas ke pas nevoj me pru me aeroplano babë, kemë post e shfarë. O, djarë, këtë është hiri i halës Gjeraldin. A, pa pe këpomë. Kjo relative, që ka përbjen kjo bash? Kjo i bje kundër ta e absolutës, a? Aha, a. E diti që është absolutja? Po, mërë, po që është të di. E, po. A, mësë për mësën e farë poezije, mësë për nga, që? Që, rrë, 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 rrë. Që Mirë, Bekim. Që është për shkone pame? Valojnë, kur që është, Bekim. 4-5 cita cigare, më shkun asë një bilet se shita. Sa më vje kesh për Gjazenonin, no? Është shkrirë fare nga mërzia. O, Gjanaimi, po. Do të më dreshi mërë këtu, së zbra. Qa, po, po? Po i thras punëtor të milet, vindet... Vrama, qa u rritë piri? Regull është da binat, regull, mësë ju shqefësa. Rri, rrit e kam tjetërin. Qa u rritë djerë, me qërë. Qa, po, qa, qa. Sko kam për këto? Tash, qa për dërebe bobe këtë qëshë... Urnë. Urdë. Me varos. Ja, nuk banë. Pse? Mas mori duhet me letëzu testamentin e me këqyrë që kalon amanet. E, o te, e kësi, a, pas kalon shumë pasu di? Ja, shumë gjysën e Australisë të vetë. Pas në aksi një në Dubaj. Edhe ishuj të Greqis, stashë në fund i ka blika 17 euro. Ate kape ka dollë, ta që kujna pak ta kujna pak ta kujna. Ja nuk bërë pramnin e një avokati. Po që mëre, ku e kemë avokatin, s'ko problemi ashtë që në ministrit e Lezanaj, nuk është ta se, ama testamentin t'ja qaj. Ama babë ndurë, cikur t'a është, ama... Qa ka aty, testament mojle, dza njerë ndakik, aty. Einsteini ka qenë një fizicient i kohës, një gjeni i kohës. Më falë, a gjo, bekim, a banë me ta vjellë ministrin veç pak, se kom pak unë. A është për të pame, ako? Për të pame. Qu. O, ministri, kam ca punë për ty ta lezosh një testamenti në rolin e avokatit, Ben? Pa, ona ime, shef që jam i zënë me bekimin, a? Pastaj. Po jore, pastaj, se nuk të tregova që na sotli maca aty pari me miu në erdi pare dhe shiko se që na pruri. E ma duke se jam i lirë, tash, a? Në relezoj e këtë oplaku. Po, pa tjetër, bekimi, vazhdoj kapitulli 6, pastaj, a? U bo, a i kima tjë. Lapinon, u bo. A e ti t'i shka është relative? E kundër ta e kësaj absolutës. Einsteini e ka thonë. Po dhe, pa se ke thonë t'i a? Unë e bashkë me Einsteini. Bashkë punim. ProCredit Bank, sponsor general edhe për këtë sezon. Më
Mund të fillojmë, apo jo? Pa, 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 Po, nisë jam a letë të shkretër! Nëjmë i dashur. Po të shirë ma plasë mullën e botë. Nëjmë i dashur, po thëmë dashë të pari me nga që kam tekur, dhe të shfilesh kështë që një vetë me që më nga dashëta, me këtë dhe të linje për të të marë që në valitën, kjo dashë i dhe shqipë me. Ti kam një të vasiri më desë, po thëmë nga të rronë që nga mbira, të shtipin e sinë, një Ferrari, dhe gjitha para që i kam në banka të sinë, aksionet e Wall Street, ti kam lirë për të në Greqin, të shtash pak. Bekimi e ka dy fishin, urime, ona e palidhja. Bravo, bravo, bravo. Lëzo, minister. Na jemi dashur. Po thonë të thash. Se bari më vjen keq që kam vdekur dhe që të lash. Ke qeni vetmi që më ke dashur dhe më ke respektuar. Ti e i vetmi që më ke thirur. Po thonë thash që në mëngjes me telefon. I vetmi që më ke dërguar lule çdo ditë lindje. 8 mars e shën Valentin. Dhe kjo dashuria jote do të shpërblehet. Të kam lënë këtë pasuri modeste, po thonë thash, 4 ranqe në Canberra, 8 shtëpi në Sydney, vetëm një Ferrari, dhe të gjitha para që i kam në bankat e Sydney, dhe aksionet në Wall Street, dhe të gjitha ishit, që i kam bler kove të fundit, po thonë thash, në Greqi. Ndo shta është pak, por... Qom me qfar poki, po pak do taj që pak. E, ta të më kesh qilu ne që si tale vla. Qe vla, qe qfar na poke, kone kom pa pa një kish halluj. More që ku e ki teza. Tezja, po, po, tezja në kuzhina, për shërë nësë. Djem na falë një kim shfaqin, shfaqin, që e hapë, kom tare të shtu me një. Ministra, po pashdo në ledzimin? E lezova na im. Jo, ja se ke ledzu është edhe pjesa me zënë. Pa, po. Dhe në fund për ty zënë një push të fort ta kam lënë se i trashëgjem. Ha, që zetë kanë e re në garaj në Kosovë. Dhe në fund... Ajde, shala, më rëzat të kalonë një qka mu. Këllëmë dhe miru pashë. Mërë pisë, mërë duhet me të ardhë. Qeni bëri qenit dhe te kish krujtë. E kom ti që keme bo dalavere. Mërë duhet me të ardhë, babës mja po kështo. Qen e djoni qen. Mërë duhet me të ardhë, shatë. Ky është testamenti i vërtit. Dhe lexoje. Time did it. I dashur Zenon. Po të shkruaj për herë të fundit, po thom, thash, faleminderit. Për të gjitha faleminderit. Për gjithë ato lule që mi ke dërguar, që ta më njës. Faleminderit për vizitën e fundit që ma ke bërë në Sydney. Kur nuk do të haroj, po thonë thash vizitën që ma ke bërë me qezetken në Sydney. E mësë shumë ti faleminderit për informatat që më dërgoje për situatën aktuale në Kosovë. O ty si e konë mërë në Kosovë që thonë? Ma që pengo t'jali. Dhe në fund, fund, gjithë pasurin që kam, po t'a lë, kërra shëgjim ty. Ha, në mëri të ajore, bërë! Hajde, bërë, bërë! Kurse, kurse, kurse na imi, kurse na imi të të shumë, shumë, ja kam dërguar një anije me tamën, ha? Mirita, ja ki shfaqin, Shakespeare. Pastier? Po, pastier. Kemi një letër për Zenunin dhe Naim Konjufcën nga Australia. Falënderit. Kemi organizu shfaqe për ketë pastierat. Zenun, Naim Konjufcën nga Australia. Me kengur kjo, adi kengura që shë bak. Testamenti vërtit. Kuk,
kuj! Kam të nëzgëna cerealin që konë shumë plovri zuaj si turqes, që vjeraj po stjeri, që apën të lapu që krejt, veve pas që ashtë të pëmdokët, bilibile dhe përbërgjana ti në arti. Qecim, qecim! Bjere këtu këtë jetë. Cukën, cukën, babi, thu vetit, s'pë të vje marre. Marra duhet me tërë, vete pas ke shku letën që në djemë. Ullë bre, që pa qërë? Uj, shala, bërë, zëtë kalon mu t'i qka. Hajde marë, kap le dhej, kap e marë le dhej. Kap e le dhej. Letë të letë nëshë vërteta. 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 Të dashur kushërritë mi, kusë më keni thirë, asë kur nuk keni interesue për mua. Kusë më keni përgjegjë në asë një letër që atë shumë ju kam dërgu. Dash, sigurisht, po përlojeni për pasurin time. Por, po ju bëj me dije se kretë pasurin time, po ja lë, qeni tim miki. Argjimet, redvarimit, i kam pagu. E po mirë, bile që ato. Dëshira i me fundit është, që të më varosni në... Matiqan. A va me kuku po thafshit durt mu? Qa ke bo, hajvan? Hala! Ue, va me ori. Sponsor general edhe për këtë sezon.